Përshëndetje nga Zvicra. Shikoni miqtë e mi se çfarë bëhet në këtë vend ku unë mendoj që malet nuk e ka aq bukura sa është Dukagjini, sa është Malësia e Madhe, sa është Vermoshi, sa është Thethi. Dhe me thonë drejtën, unë kam 2 ditë që kam bërë një vizitë shumë intensive këtu dhe kam parë çfarë lloj filozofie kanë këta njerëz, çfarë lloj mentaliteti kanë këta njerëz, që këto maja malesh binë gjithë botën. Shikoni si kanë shtëpiat. Shtëpiat i kanë komplet me gur. Ruajnë traditën e tyre jo se s'kan lek, por ruajnë arkitekturën, ruajnë të vjetrën, ruajnë kullat, ruajnë luginat, ruajnë malet. Tashi ne malet s'kemi pse t'i ruajmë, se malet i ka falë Zoti me atë bukuri që nuk i ka si veni botës. Por ne duhet që të ruajmë mend të kres, sepse këta njerëz shifeni se si e ruajnë traditën, shikojeni. Unë jam në një katun që është veni më i shtrenjtë në Zvicër, ku këtu bëhen samitet e gjithë botës dhe vi gjithë presidentët e botës me rrugët e thjeshta, me shtëpiat e thjeshta, të mbulume me gur. Si ka mundësi? Ka vetëm një mundësi, sepse ne kemi shkatru çdo gjë dhe merremi me formën, nuk merremi me përmbajtjen. Dhe përmbajtja është e vërteta. Përmbajtja e gjës del nga puna. Dhe këta njerëz vetëm punojnë, punojnë me thjeshtësinë e tyre dhe mundohen ruajnë traditën. Dhe unë kam një këshill nga ju, miqtë e mi. Ruani traditën. Besojeni kësaj historisë, të kësaj paketës maleve, që kjo paketë e maleve është një genialitet, që ne që jemi aty në atë realitet, në atë tallava, nga tallavaja, na mshel syte e mend të kres për mos me kuptu qa është kjo paketa e maleve. Po të gjithë ju që jeni në emigracion, që i kuptoni këto që nxjerru nga goja, ktheuni në përkullat e juja, rinovojni, bëjeni paketë e maleve, ne mund sjellni gjithë botës, se kemi natyrën shumë më të bukur se këta, por nuk kemi mend si këta, për ta ruajtur atë vend, për të ecë përpara, dhe kemi mundësi tashti të sjellim gjithë botën vendin tonë. Miqtë e mi, mos u merrni me formën, por merrni me përmbajtjen. Rrof Shqipnia, rrofshi ju që jeni në emigracion, edhe ktheuni, mirarçi.